A fost një vetëm, paka shumë brënda gjithashtu... Ndryshet da kishim quar se edhe Luciferi një ëngjël që ranga qëllë ishte. Por në të rast nuk kemi të bëjmë një ëngjël të rënë, as një ëngjël të ngjitur me Trumpin. Kemi të bëjmë me një njeri i cili vjen me gjithë paketën e ti njerëzore, i cili mbart në natyren e ti, gjendjen e ti të rënë natyrore, nën presionin e fushatës, nën presionin... Come on, se më vjen fjalët në anglisht tani. Po da bëjmë pak anglisht tani se kishim fushatë. Një person, një person që është plagosur, një person që është anatemur në të gjitha format, një person që deri një muaj më parë nuk dinim a do të kandidonte dot apo jo apo do të burgose. Është personi që jo, patjetër, ky është personi që përballa. Por nga ana tjetër, nëse mund të burgoset mbas fitores presidencës? Në qoftë i kthehemi historive të shtetit amerikan, për shumë kemi të bëjmë me historinë e njohur si Watergate. Presidenti humbi në dijenin time, sa unë kujtoj, humbi drejtimin e vendit. Tani, unë i ruem, pra i druem më tepër një atentatit tjetër të mundshëm. Të mundshëm ndaj tij. Ndaj tij, gjërat cilat janë komunikuar, janë diskutuar për presidentin Trump, se sa diçka që lidhet me tash të quajturat fabrikime dhe falsifikime që janë bërë, çështjet që e kanë quar në gjykata e tjerë. Shpëtova, tha, shpëtova për të shpëtuar Amerikën, si e pe pas atentatit. E mendojnë që ishte një... Në sensin njërzor... E mendojnë, e besojnë që është një dërgese përëndis Donald Trumpi për Shtetet Bashkuara të Amerikës? Tani, nuk do të thoje, je duke pyet njëri në kapuar, për të marrë një përgjigje që ti paka shumë e paramendon se cila do të jetë përgjigje. Po, unë do thoje që në qo se kemi prasysh atentatin, ai loj atentatin, me ato loj... afërsie, rrezikshmërie. Me ato loj plumbi që preku veshin e ti dhe lëvizja kohës ishte në të qintën e sekondës, është e pa mundur, pra probabiliteti njerëzor që një shpëtim i kësa natyre të ndodhte si rjedhoj e një përlogaritje të fateve, diku të vendosur në hapsirë, është e pa mundur. Pa ndërhyrën e Zotit, është e pa mundur që ky njeri të vionte udhëtimin e tij si kandidat për president. Unë besoj që të gjithë në këtë botë kemi një rol, të gjithë kemi një mision për të kryer. Dy nga ditët më të mëdha të jetës njeriu në këtë botë janë dita kur ai vjen dhe dita kur ka kuptuar pse ka ardhur në këtë botë. Kemi të bëjmë një njerëz i cili jo vetëm ka kuptuar pse ka ardhur, por edhe ka luftuar për të vijuar udhëtimin e tij përballë betejave jetësore që të vi të kjo ditë. Ndërkohë, duhet ju them që ka me miliona njerëz që janë lutur për presidentin Trump, jo vetëm krishterë, por edhe musliman në dijenin time, sepse jo vetëm pastor të kishave më të mëdha në Amerikë, evangjelistët, që për isë vërtetë ishe janë rreth 110-120 milion qytetarë të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Por edhe muslimanët e mbështetën presidentin Trump, ishte kryetari i komunitetit musliman të Shteteve Bashkuara, që vetëm një javë më parë nga Michigani i dha mbështetje plot presidentin Trump si krye vetme për ta mbështetur. Tashmë do ndalemi pak tek familja. Si do të ndikojë Donald Trump raportin me familjen? Së pari, familja do të rivi në fokus, dhe kur themi që familja do të rivi në fokus, do thotë që edukimi seksual i fëmijëve mbetet ekskluzivitet i prindërve. Trumpi ka vendosur dhe në komunikimin e tij publik në këtë fushatë elektorale ka premtuar që do të ndaloj ideologizimin gjinor në shkolla. Pra askush në Amerikë nuk do dëgjoj më nga fëmijët 4 vjeçar, 7 vjeçar apo 9 vjeçar që je djalë biologjik, por mund të kesh lindur në trupin e gabuar, mund të jesh një vajzë e burgosur në trupin e një djali. Dhe në qoftë se prindrit i bënë rezistencë ides së këtij dimensioni, atëherë fëmia merre nga shteti. Strehohet te këto qendrat e ndihmës që vinin nga qendrat që ne njohim si pjesë e lëvizjes madhe WOK, dhe aty filloni me një herë ndërhyrjen me hormone blockers, pra me bllokuesit hormonal. Më te vjoj, pra një djalë nuk mund të rritej më në pubertetin e ti në mënyrë natyrore si djalë, sepse u bllokoheshin hormonet mashkullore. Dhe i filloni injektonin hormone tjera, hormone themrore, derisa shkonte më pas drejt moshës 14 vjeçare për të bërë atë ndërhyrje kirurgjikale që nuk ka ndodhur njëherë, por më 10 herë në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Tjetra, po si do ndikoj tek familja? Pse e përmend vetëm këtë moment në gjithë rolin e familjes? Sepse ky moment është një nga momentet ku pra si ndikimi Donald Trumpit në
Ky moment është një nga momentet ku babai dhe nëna në rolin e tyre prindëror barazohen me zero. Pezullohet roli babai dhe roli nënës dhe shteti merr autoritetin që në fakt nuk duhet ta ketë. Ky autoritet, kjo përgjegjësi duhet të qëndrojë tek prindrit, tek babai dhe tek nëna. Dhe automatikisht këtu ti e ke kanceluar familjen. Dhe ke ndërhyrë në një mënyrë i-organike, denaturore, dhe je duke imponuar një kundër kultur brenda kulturës së traditës. Unë kam dëgjuar dëshmitë e zonjave në Amerikë, në konferenca ndryshme që neve kemi pasë, dhe unë kam qenë atje, se si qanin dhe tregonin se me gjithë kundërshtit dhe gjithë shka që ato kishin bërë, nuk kishin dalur dot procesin e ndryrëve kirurgikale të 12, 13 apo 14 vjeçarëve të tyre, që në kundërshtim me vullnetin e prindërve, kishin bërë këto ndryrje kirurgjikale. Ndërkohë, mas një viti ose dy vjetësh ka pasur pak raste që një vajzë e shndruar në djalë në dimensionin e organeve gjinitale ka shkryer vetvrasje, duke thënë në fund që nuk e dije që paska qenë katërt jetë isha mashkull. Mirë, do doje që të do ishte ndoshta në një moment tjetër që ta bënim edhe bisedë, sepse të gjithë këtë informacionin nuk mundem dot as ta verifikoj as ta hedh. Asta për ty bësh, asta për ty bësh, ndoshta është ka shumë informacion. Sepse ka shumë informacion, po mendojnë që do ndikoj për shembull dhe kur flas për familjen, unë e shikoj në rritjen e fëmijës, dhe jo vetëm në këtë formë të rritjes fëmijëve, po në shtimin e fëmijëve, familje çiftet e reja, të cilat ndoshta do kenë më shumë. Është kujdesur deri tani administrata Biden në shtimin e popullsisë amerikane. E dini që në 4 vitet e fundit administratës Mike ka mirë, kjo do thotë që s'mund të jetë edhe një mision i Donald Trumpit për ja, aty do vim herë patjetër, patjetër. Kjo është pjesë konservatore shumë e rëndësishme, po ju them që për të bërë një kontrast, ka pas 22 milion refugjat të jashtëligjshëm që kanë hyrë nga kufiri jugor i Amerikës dhe ende në rrugëve të Amerikës sot. Dhe administrata e majt i ka lejuar të vinë, të hyjnë në Amerikë, nga të cilët 22.000 janë kinezë që hyjnë nga jugu Amerikës në Amerikë, pa shenjë biometrike, pa pasaporta, pa edhe shqiptarët në Itali ashtu shkuan si emigrant. Dakor, pra. Po këto kjo përbën kërcenim të sigurisë kombëtare amerikane. Kanë hyrë rreth 14.000 persona me precedent shumë të rëndë kriminal vrasës që vinë nga jugu i kontinentit amerikan, pra nga Amerika Jugut, brenda në Amerikë. Dhe normalisht çdo kryeministër apo çdo president i një vendi të lirë demokratik me vokacion të djathtë, së pari do të kërkojë të sigurojë mbrojtjen dhe ruajtjen e qetësisë publike e qytetarëve të vet. Po, edhe qytetarëve të. Por që natyrisht sikundër kryeministri Orban në Hungari, një kryeministër edhe për hir të vërtetës, edhe i demonizuar, edhe i anatemuar nga liberalët e majtë europian, për shkak se është pro Trump dhe mbështetës i madh i Trumpit, Trumpi, administrata amerikane me Trumpin do natyrisht do të ketë politika pro familjes, pro lindshmërisë, pro kujdesit, pro edukimit, politika të cilat në thelbin e tyre synojnë që të kulturalizojnë vlera dhe virtyte.